për të ndëruar. Edhe unë dua të tregoj historin timet të nëzet. E di që shumë nga ju do me paragjikoni, por jam mesuar me paragjikime dhe pa drejtësi. Tani jam 31 vjeqare, jam nën e dy femijeve të cilet janë jeta ime dhe për ta jetoj. Qysh në moshën 16 vjeqare, për mua filloj një jetë vështirë, një jetë Me shumë dhimbje, jemi një familje e respektuar, jemi 5 motra dhe një vëla i cili është shumë i rëndësishëm për ne motrat Unë jam femija i tret, me vëla unë kemi 13 vite diferencë, kurse me motrin e madhe 10 vite Mua prindrit me kanë shikuar si një princesh, sepse një ko në nëstime i kanë humbur dy dydjem gjatë shtazanisë pa zjitha këtyre viteve, unë ka mardhur në jetë. Isha femia me i dashun në familje, edhe pse pastaj, pas meje, vinë edhe tre motrat me të reja. Por për mua, që është në moshën, 16 vjeqare, filloj një jetë e zezë. Isha në shkollë në vitë e dytë, vëllau u martua, u gëzuam shumë kur morem nusen e vëllaut. Për ne ishte një gëzim shumë i madhë, sepse kishim vëllat e vetëm. Pas një muaj marteset e vëllaut, babaj pësoj një ndeshje, i cilin beti në karotës më rota. Për ne u shua qdo gje, e pas një jave, u se muren vëllau me nuse, si kur dikush në kishtë e bërdi qka në dasëm. Si kur mos të mjafton të kjo, në nëstime ja prunën edhe vëllau në sajnë nga Gjermania pra dajën tim të vdekur. Aj vdish papritur, u sëmur edhe nëna ime nga mërzia. Tashme un isha nëna dhe babaj i kësaj shtepije, me duhet që të shkoja të kvillau që të arruaja sepse ishte sëmur. Se motra madhe ishte martuar. Un isha me madhja në shtepi që me duhet të kujdesesha për babajnë vëllau në menuset e sëmur e pas një jave edhe motra vogël duke u këthyën nga shkolla e shkel dhe e përplas një vetur, ku edhe ajo, si pasoj e përplasjes, kishte pas lëndime dhe kishte e thyër edhe këmben. Mu bën 5 veta që mua me duhej të kujdesesha për ta, të pestit ishin të semur. Kisha edhe punet e shtepis, që të gatuaja, kemi pasur edhe lopë dhe gjitha vetë me duhet që t'i beja. Po këto gjëra as pak nuk ishin qenë të zeza për mua, edhe pse isha vetëm 16 vjeqe, por me ndodhi diçka edhe me vështirë. Ishte një mbremje, mu dështje të shkoja dhe i tek një shoqe dhe ta apysja për detyrat e shkollës, sepse kisha munguar që një kohë të gjatë në shkollë duke u kujdesur për familjen time. E mora motrin me vete dhe shkova, Sepse, deri sa i kryva punet, nuk gjeta kohë që të shkoja. Prandaj, edhe u bë pak vonë dhe filloj që të terrohej. Deri sa shkova, a i ter kishte qenë një ter i zi për mua. Rrugës nga shkuam të këshoqa ime, del një kushëriri im, të cilin e kemi respektuar si familje. A i ka ardhur të këne, ka hangër dreka dhe darka dhe atë natë me doli dhe me ndali. Në fillim bëri, kinë se po me pëste për babajnë tim, me pëti si e ka gjendjen, dërsa unë ndala që ti të Ajë në ato momente me kapi për krahu dhe me tërhoqi zvarë. Me futi në një shtepi, tek një komshiu tonë që banonte i ja ashtetit e cila ishte e pa banuarë. Aikushëriri plak, mo të resime, filloj që ti bërtiste. Un isha duke bërtitur si e që mendur, dërsa ai me futi në dhomë, ku un të ntova edhe që te iki. Ai me guditi me diçka të rendë mbas koke, dhe un rash, pa vedije dhe nuk mbaja mendazje. Aikushëriri plak, kishte dalë për jashta dhe i kishte bërtitur, mo duke e friksuar dhe i kishte thenë. Ti ik në shtepi, dhe nëse i tregon do kujt, kam për të dhavë mytur motrën, por nëse ti nuk i tregon as kujt, unë nuk kam për t'i bërë as gjë. Motra ishte e friksuar, sepse mos po përmendote mua ndonjë gjë, dhe kishte iku në shtepi, ishte futur në dhomë, dhe nuk i kishte treguar as kujt. A i kushëriri plak, erdi aty në dhomë për sërite kunë. Unë u zjova, nga prekjet dhe ledhatimet e tia. A i kishtë filuar edhe që të me zhvishte. Filoj që të mi hishte nga dalë të gjitha robat. Unë filova që të qaja sepse u frikisova shumë, për a i me thoshte vazhdimisht, mos u frikso, sepse nuk të bëj asgjë. Me thoshte ti nuk duhet të kesh frikë, sepse vetëm do kena që me mua. Unë në atë kohë i kisha 16 vjeqe dhe e dija shumë mirë se qfar do në të ajë dhe qfar po me bënte, por un isha e paprekur dhe nuk doja që të humbisja vajzenin me kushëririn plak 70 vjeqarë, sepse e dija që nuk do me merte as një djalë për grua. I thash mos ma bej këtë gjë, për a i vazhdojnë të që të me histe robat. Ma hoqë i cënë që kisha veshur lartë dhe pastaj edhe pantalonat. Nga friga unë nuk gudzoja as që si ta kundështoja, në trup me mbeten vetë mbreket dhe sëtjenat. Si që isha ashtrir, ajë plaku me ngritin e kembë, me tha të hiqja sëtjenat dhe unë ashtu bëra. Në pah doli gjokësi im, që në atë e ko nuk e kisha edhe shumë të madhë. Unë grit edhe ajë në këmbë dhe filloj që të me prek të gjokësin tim. Pastaj ajë u ullë në divan dhe mua me la në këmbë, me tha silu në anën tjetër dhe mi drejto mua vithet e tua. Ja sola shpinën e pastaj me tha për pak që ti nëzjerës vithet në pa dhe nga dalë i breket e tua. Unë nuk kisha zhjitje tjetër, ja sola ati vithet e mia dhe filova që t'i ullja breket dhe i t'ek gjunjet. Sa po breket e mija rëshqiten dhe ran në fund të këmbeve, e ndjeva atë plakun që me shumë shpetesi unë gret dhe mundjit bra pa trupit tim, edhe aj ishte i zhveshur tërsesht dhe pa prit e pa kujtuar ma ngulli fort atë shkopin e ti aty t'ek zogojmë. Ndjeva një dhembje mjaftë të madhe, gati me lëshuan këmbet, për ai me mbante me duar të kbeli im dhe më raste atë shkopin fartë. Ndjeva që zogu im, por rridhte në përshallet e mia disa pikat të kuqe, e dhia që tashme ma kishte humbur vajzinin. Prisia që ai të përfundonte sa me shpejt që të me lëshonte e të ike në shtepi, por ai nuk donte të kryente me shpejt donë të të mëshionte për një kohë të gjatë, sepse vazhdojnë të gjithë një edhe me egrë dhe nga një herë, ashtu si qishte duke më bërë nga mbrapa, mi tërhiste edhe flokët, dërsa atë shkopin e ti më fuste edhe me thellë brenda zogot tim. Madjen nga një herë e ndjeja ashtë thellë sa që me prekte edhe fundin e stomakot tim, e pas disa minutave si që duket, u lodh edhe aj në këmbë dhe me shtriju në divan. U shtrim bi mua me gjithë peshën e ti. Nëse do një të ndigjoni historin dhe në fond se si ma kryvjat punën plaku dhe se si u hakmora nda i ti, bëj një video në like, a nëse do një të përfundoj historin me kacë, bëj një subscribe, por të gjitha ata që duan të ndigjon historin dhe në fond se qfar i bëra ati plakut pastaj, bëj një like video.